Gjukata e krimeve të rënda ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për 32 vjeçarin nga Shijaku, i dyshuar si i përfshirë trafikun ndërkombëtar të armëve. Sajmir Çullaju arrestua nga policia pas gjurmëve të gishtave që u gjetën në pakot e postës DL, brenda të cilave gjendeshin pjesë kalashnikovi. Gjatë dëshmisë së tij përpara gjykatës, Çullaj ka mohuar akuza duke deklaruar se nuk e dinte se çfarë përmbanin pakot, por porosinë e kishte dhënë një person me emrin Tani. Avokati i tij kërkoi cilësimin e pajlishëm të arrestit, kërkesë që u pranua nga gjykata, por pavarësisht kësaj, trupi gjykues vendosi arrest me burg. Nga gjykata u vendos caktim i pajlishëm i arrestimit në flagrancë, pasi çmoi që nuk ishin në kushtet e vlerësimit, një vlerësim të ligjshëm të arrestit në flagrancë. Por që du të rrishë vendos se arrest në burg, nuk e pranon edhe kundër këtij vendimi do ushtron një ankim. Ndërkohë shpallur në kërkim personi tjetër bashkëpunëtor në këtë tentativë për trafik ndërkombëtar të armëve, i cili është 47 vjeçari Neritan Faria, edhe ky banues në Shijak, fshiq me Çullhajin. Brenda pakove janë konstatuar 3 armë zjarri automatik model 56 të çmontuara. Pakot kishin si destinacion mbretërinë e bashkuar, por ndërkohë ende nuk dihet se kush janë pritësit e tyre.